Toni po ma bën mu ti je shumë, pi bën sendet e vogla të mdhaja, je shumë kësi intrig, po unë pja u kuptoj ku jatë ku po mi gjujnë, po bro, unë nuk e pranoj ato anë, apo kupton, mos e më fliq. I thash, mos e më fliq. Qëto s'mu mi kuptu të Eliona, se lyp që ton me dash, ton me kon veç për të, jo për dikon tjetër. Afrohet te Toni, ju krijon këtyne akantave në TikTok mundësi mi bo meme, afrohen, u që u bashkune, u dashurune, bile, kur e bona atë videon me, që thojsha, kush me konin, me kon jumper, veshin njerë, pse e ki nati me kon Toni, me Elione, pse e ki nati, ore, se komi nati, po sot që ajo e vërteta, ja, po e ki nati, ani, më falni, e komi nati, u kur jaj mua vet, të qohet kjo, vjen këtu tek shoqet e veta dhe i thot, që, qështu, Toni, që, qështu, dhe më thonë, pse se Klodi a dit najti me tjetër kon ma afër, e ka, dhe më thonë, vdes për me kon qendër vëmendjes, është super egocentrike, menon që kitë bota sillet rreth saj, për besi jo se ndrysh është bota, sillet rreth boshtit vet.